Këta janë 13 antarët e familjes së Shyhrit e Behlulit. Këngëtarja Shyhrit e Behluli është bashkëshurte nën vjehër e gjyshe shumë e lumtur. Këtë gjë e ka pohuar disa herë vetë këngëtarja e njohur e muzikës popullore, duke potencuar se është e përmbushur. Në këtë foto, këngëtarja shihet mes personave të saj me të dashur, të gjithë të mbledhur në një vend. Me të shoqin, vajza, djem, nuse, dhëndër, nipa e mbesa, gjithsejt 13 dhe të gjithë me buzëqeshje në fytyrë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.